Rastësi, Bora dhe Triksa përplasen sërish lidhur me grupet që u krijuan gjatë zhvillimeve të mëdha me Donaldin. Bora Zemani dhe Beatrix Ramosaj janë shumë aktive në rrjetet sociale dhe zgjojnë interes të madh tek publiku. Dyshja morën vëmendje të madhe pas ngjarjeve të ndodhura që në mes kishin Donaldin. Gjatë zhvillimeve të bujshme, fansat u ndanë në dysh duke krijuar dhe grupe me emra që përkrahnin Borën dhe pjesa tjetër Triksën. Këto grupe vazhdojnë me përkrajnë e tyre edhe tek dy vajzat sot, ndërsa së fundmi veprimi i dy të famshmeve shqiptare ka habitur ndjekësit. Fillimisht Bora Zemani ka ripostuar një video që fansat e saj kanë krijuar duke shkruar hashtaget Team Bora dhe Team Boras, duke shoqëruar me një zemër. Të mirat e mi janë, i ka falendëruar Bora. Nga ana tjetër, Triksa ka publikuar një foto kolazh të realizuar nga fansat për t'i falendëruar. Ju dua, Team Triksa, shkruan Beatrix Ramosaj. Edhe pse mund të jetë thjesht një rastësi, kjo nuk është hera e parë që dy vajzat zgjidhin në të njëjtën ditë për t'i dedikuar një postim fansave dhe përkrasve të tyre.